Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Kronos. Spak zbërkoi në Elbasan duke goditur grupin e Suel Çelës, po pa mundur të arrestoj atë. 21 urdhër aresti u lëshuan në këtë hetim, për të cilët prokuroria e posaçme thotë se janë pjesë e një organizate kriminale, duke ngritur hetimin në një tjetër nivel. Pjesë e organizatës janë identifikuar gjyqtar, polic, avokat dhe gazetar. Atentatet ndaj kundërshtarëve të kryera në Elbasan dhe në Europë, trafiku i kokainës nga Amerika Latine dhe kontrolli i një territori si qyteti Elbasanit me ndihmën edhe të agjensive ligjzbatuese e kthyen organizatën e Suel Çelës në një nga më efektivet në vend. Suel Çela dhe grupi i tij kishin një objektiv kryesor, eliminimin e Ardian Çapjes dhe Bled Muçës, të cilët konsideroheshin shumë të rëndësishëm. Të parit u bë një atentat me sniper dhe i dyti u tentua të vritej disa herë për të arritur më pas në ekzekutimin në Belgjikë në vitin 2022. Parat janë shumë të rëndësishme për të mbajtur në këmbë një organizatë të tillë dhe burimi kryesor ishte trafiku i kokainës. Dy raste ka identifikuar SPAK ku është i përfshirë Suel Çela, ku në total do të trafikoheshin 1400 kg kokainë. Në një rast, ai ka bashkëpunuar me Bujar Shegën, i cili u arrestua në Milano. Ndërsa ndikimi në gjykatën dhe policinë e Elbasanit ishte shumë i madh. Gjyqtarja Pajtime Fetau është faktuar se ka komunikuar direkt me Suel Çelën, ndërsa drejtues policie e ka ndihmuar grupin e tij me informacion. Ai është vetëm 36 vjeç dhe kontrollonte një perandori kriminale që shtrihej në disa vende të Evropës Perëndimore dhe Shqipëri. Suel Çela, i njohur dhe si Marius Lulaj, kontrollonte në detaj një qytet si Elbasani, vendi origjinës së tij, ku kishte vendosur diktatin prej vitit 2016 dhe organizata e tij kriminale kishte në dorë çdo gjë, duke filluar nga aktivitetet kriminale, policinë, prokurorinë dhe gjykatën lokale. Betejë e parë e grupit të Suel Çelës për të sunduar Elbasanin ishte me grupin rival të Fisit Çapja, antarët e të cilit kërkoheshin të vdekur me çdo kusht. Revanshi ndaj tyre nisi në 3 shkurt të vitit 2016, ku në një sulm me armë u vran 3 pjesëtarë të Fisit Çapja dhe u plagosën disa të tjerë. Një atentat që nuk ishte parë asnjëherë më parë për shkak të mënyrës agresive, pasojave që la pas dhe goditjen e Fisit Çapja në zonën e tyre më të sigurt. Kjo është një ngjarje ende pa autor, e cila u pasua edhe me disa ngjarje të tjera të rënda ndaj pjesëtarëve të Çapjave, dhe ato pa autor deri një javë më parë. Zbardhja e bisedave nga aplikacioni Sky ECC, e cila është indicia kryesore që ka prokuroria e posaçme për të goditur grupet kriminale, ka bërë që të zbardhë ngjarje kriminale që ka ndodhur në Elbasan dhe të jap një orientim të ri pistave hetimore dhe ngjarjeve që kanë tronditur këtë qytet. Por jo vetëm në Elbasan, konflikti mes dy grupeve ka prodhuar krime edhe në vendet e Bashkimit Evropian, ku janë kryer edhe vrasje për llogari të tyre. Shkodimi i aplikacionit Sky ECC i ka sjell shumë probleme krimit të organizuar shqiptar, pasi organizatat kriminale kanë folur aty lirshëm për vrasje, trafik droge, korruptimin e sistemit të drejtësisë dhe policisë. Gjithashtu ata kanë pasur ndikim tek politika në mënyrë që të mbyllin problemet me drejtësinë apo të përfitojnë nga tendera dhe të mirat e tjera publike me qëllim pastrimin e parave që vijnë nga aktiviteti i jashtëligjshëm, kryesisht trafiku i kokainës. Përdorimi të platformave të enkriptuara të komunikimit nuk mund t'i shpëtonte Suel Çela dhe pjesëtarët e organizatës së tij kriminale, e cila prej vitesh merret me trafikun e kokainës nga Amerika Latine në Europën Perëndimore. Por fillimisht do të ndalemi tek ngjarjet kriminale që janë zbardhur në qytetin Elbasanit, të cilat janë të denja për një skenar filmi nga mënyra se si janë planifikuar. Objektivi kryesor i Suel Çelës është Ardian Çapja, për të cilët antarët e grupit kriminal thonë se kanë bërë 2 vite plane për ta ekzekutuar, pasi me vrasjen e tij grupi rival do të merrte goditje shumë të fortë. Komunikimet janë bërë në vitin 2020 dhe duke qenë se Çapja ruaj dhe dilte shumë pak nga banesa e tij, ata po hasnin vështirësi për të kryer vrasjen. Suel Çela në këtë episod rezulton se ka informacione edhe për ngjarje të tjera kriminale të ndodhura në Shqipëri, një ndër to vrasja e Kastriot Reçit në Rëshen, i cili u ekzekutua me sniper. Madje në bisedat të zbardhura i thotë se autori i kësaj ngjarje është malazez dhe se ishte i afër të goditur nga 1000 metra. Nga bisedat dyshohet se Marius Lulaj ka kontraktuar këtë qytet për realizimin e një vrasjeje me të njëjtën mënyrë si ajo në Rëshen, por në 5 raste nuk ka pasur sukses.
Gjatë shkurtit të 2020-s, bisedat mes antarëve të grupit kriminal bëhen të shpeshta, sa i takon organizimit të vrasjes së Ardian Çapjes, i cili është survejuar dhe filmuar. Kjo zbulohet nga një bisedë Suel Çelës me Klaus Matishin. Ta shohësh Arin si ka përcen gardhet, si llogarit në shtëpi të vet nuk është i sigurt. Bisedat mes këtyre dy personave vazhdojnë, ku objektivit të tyre i drejtohen me disa pseudonime si Gjindi apo Ari. Suel Çela e shikon si të lehtë arritjen e objektivit të tij, duke i dërguar një foto e cila është krepur pranë banesës së Çapjas. Pardje ka dal pak, ka marr ajër dhe ka taku korçarin. I ka dhënë udhëzimet. Odet, e kam në tavë ki pak durim. Ti se ke iden sa është liru Gjindi tani se ndihet rehat. Korçari në këtë bisedë është Elvis Koçi, lidhja afërt e Ardian Çapjes, për të cilin thonë se e kanë të lehtë për ta eliminuar, pasi nuk ruhet. Gjërat për të kryer ekzekutimin fillojnë të bëhen konkrete rreth muajit maj të vitit 2020, ku Gino Roka, një nga pjesëtarët e grupit të Suel Çelës, i shkruan Klaus Matishit se në qytet do të vinte vrasësi i kontraktuar. Nesër vjen mjeshtri, pas nesër jemi për punë. Është gati e gjitha. Vetëm shi lajmet. Snajperisti vendoset në një vend përballë shtëpisë Ardian Çapjes dhe ka qëndruar aty për më shumë se një orë gjysmë. Ai nuk ka fushpamje të qartë, për shkak se nuk e kanë lënë degët e një peme dhe arrin të shohë vetëm kokën e Ardian Çapjes. Ata nuk kanë dashur të rrezikojnë, për shkak se zbuloi vendi ku ishte vendosur snajperisti dhe do të ishin të detyruar ta kryenin vrasjen në mënyrë të përgjakshme. Puna është se vendi ku jemi ne është delikat, po shqyqyr deri tani nuk është djekur. Përveç kësaj mënyre, vetëm 5 veta ti hymë talibanshe e maron pastaj. Data 8 qershor është dita e madhe për personat të cilët marrin pjesë në organizimin e këtij atentati. Zimi në këtë ditë bëhet shumë herë dhe secili merr detyrën që është caktuar nga Marius Lulaj, Ledio Zabeli, Gino Roka, Marcel Roka, Sergeja Sampapa, Mario Çela, Klaus Matishi, Fuat Verzivolli dhe snajperisti Prej Koka, i cili është ekzekutuesi. Suel Çela komunikon me një person të pa identifikuar ende nga prokuroria ditën e ngjarjes, ku i thotë se Ardian Çapja ka shpëtuar sërish. Mëngjes, shoku. Mirë, si jeti? Ka shpëtu prap. Gjithashtu ai ka një komunikim me Klaus Matishi nga telefoni Sky të vëllait, Marius, ku i shkruan: Hëdet, doftofi, doftofi, i maroj koha bastardit. Koha e magjistarit pra, jam deda madh. Ç'të jetë shkrume. U ba me mundim dhe përkushtim, s'kam pishman. Ik ri rehat. Ne do të fitojmë sido që të jetë. Ai bisedon me një tjetër person që nuk është identifikuar, ku i thot se kundërshtari i tij është jashtë rrezikut për jetën. Jashtë rrezikut për jetën, 1 cm larg zemrës, s'ka gjë nga koka jo. Është vrar kur ka ranë në tokë, shejtan, djall, ne pun tjetër s'kemi. Plani për ekzekutimin e Ardian Çapjes ka qenë perfekt sipas tyre dhe policia nuk ka asnjë provë që mund t'i çojë drejt tyre. Gino Roka shkruan me Klaus Matishin, duke i thënë se ata duhet i marrë në punë FBI, pasi plani ka qenë shumë i mirë dhe këtë ja kishte konfirmuar edhe një punonjës policie. Kanë vetëm kamerat që dy veta me kapuça ikin drejt Peqinit. Jo, s'ka qenë e vjedhur, po me targa të tjera. Pastaj hynin në Elbasan me targa të tjera origjinale. Më tha polici tani, organizim perfekt, s'kan asgjë. Kanë gjetë vendin nga ku është gjujt gjoja, por nuk është vendi jon. O zemra, ne jemi për të fillu punë tek FBI-ja. Prokurori ka të rënditura si prove dhe komunikimet me Suel Çelës dhe autorit të plagosjes Prej Kodra. Komunikimi i parë mes tyre pas ngjarjes bëhet në muajin korrik të vitit 2020. Në këtë bisedë ai kërkon inicialet dhe pasi konfirmon që është ai, zhvillon këtë komunikim. Si je shok? A je magjistari? Më thuaj inicialet, emër mbi emër. Si je mor shok? Doja të isha i sigurt. Na bllokun enkrot. Shqyr që je mirë. Do ma bash halal, flasim nga mbasditja se jam me ca njerëz. Janë zhvilluar dhe bisedat të tjera ku në fokus ka qenë atentati ndaj Ardian Çapjes, ndërsa Suel Çela e këshillon që të mos përfshihet në ndonjë punë të fisit bari në Shkodër, pasi me ata është ose në varr ose në burg. Si në çdo grup tjetër kriminal të goditur nga SPAK, deri tani nuk mund të mungonin efektivët e policisë që bashkëpunojnë me ta. Sërish del emri Dedan Gjonit, i cili në atë kohë ai mban detyrën e zëvendës shefit të komisariatit të Elbasanit. Rezulton se ai jep të dhëna për veprimet hetimore që kryen për këtë ngjarje tek anëtarët e grupit dhe ndikon për të ndërhyrë tek zyrtarë të tjerë të policisë për të ndihmuar pjesëtarë të tjerë të cilët ndodhen në burg. Për këtë ai ka marrë dhurat një makinë dhe përfitime të tjera.
A i miku i pas ka thënë Gjinos dje kanë avancu pak me kamerat, por asgjë konkrete, është bërë me tre makina kalimi për Tiranë. Jo, as targa ka qenë me targa falco dhe po të jetë kap, vetëm kur është këty makina ka qenë me targat e veta, shumë e holë të kapin ata të marumit. Provë shumë e rëndësishme e SPAK në zbardhje në këti episodi është dëshmia Erjon Alibej, i cili ka statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë. Ai tregon se është takuar me Suel Çelën pas ngjarjes së vitit 2016, u vran tre anëtarë të Fisit Çapja dhe urrejtja për këtë familje i kishte zanafillat shumë herët. E kam pyetur se përse kishte nisur konflikti me Çapjat dhe Sueli më thotë që kur babai i tij Petriti bënte vrap në Krast, antar të Fisit Çapja, që Sueli i referohej katnarët, kanë dashur ta vrasin. Por tani kujtoi që edhe përpara 2016-s, Sueli ka pasur urrëtie për Florenc Çapjan, Bledar Muçën dhe Ardian Çapjan. Kjo urrëtie, me sa më ka shpjeguar, ka lindur që në momentin që është vrar Dritan Sheme, Sueli, megjithëse në moshë të re, kur Dritan Sheme ishte gjallë, e kishte Dritanin idhull. Erjon Alibej flet edhe për plagosjen e Ardian Çapjas me snajper. Ai tregon se ka biseduar me dy vëllezërit, Suel dhe Mario Çela. Ditën e ngjarjes kam komunikuar me Mario Çelën. Më është fiksuar në mendje fraza që më tha Mario, shpirt mace pas ka pasur shpëtoi prap. Kam ndenjur me Suelin dhe kemi biseduar për gjëra të ndryshme, mes tyre edhe për atentatin ndaj Çapjas. Bashkë me ne ka qenë edhe Mario Çela. Unë hapa bisedën duke i thënë pasi more të shpëtoi prap ai. Sueli u shpjegua se motivi pse nuk ishte afruar tek shtëpitë e Çapajve ishte prania e kamerave në zonë. A i ka dhënë detaje edhe për prej kodrën, duke qënë se dhe ati në atë kohë i duhej një snajperist, pas i kishtë të hapur konfliktin me vëlezërit Franz dhe Ajdar Çopja. Azgjesimi i njerëzve më të rëndësishëm të kundërshtarve të ti ishte detyra kryesore që kishte grupi Suel Çelës. Bled Muça ishte një ndër objektivet më të rëndësishëm dhe për këtë të dyshohet se është bërë një organizim për ta vrarë në Belgjikë. Ledio Zabeli dyshohet se ka parë objektivin e tyre në Bruxelles dhe në bisedë Suel Çela i thotë se duhet ta vrasë dhe se ai do t'i sigurojë të gjitha që tek armët dhe maskat. Dak bane kurban po t'u dha mundësia, s'është fundi i botës. Aty s'ka burg të madh. Bajm bingo me atë. S'na vin ma kjo mundësi. Merr Sergein, plas jani kokën. Ti e di sa i rëndësishëm është ai. Do t'i nis brenda javës, i ke aty të gjitha, hacker, maskën. Nuk ka qenë e shkrume të maronte atyr. Më pas mes tyre komunikohet sërish, ku dërgohet edhe fotoja e sistemit tim se Bled Muçës, gjë e cila tregon ndikimin që ka organizata e Suel Çelës në agjensi shtetërore që kanë akses në informacion kaq sensitiv, ndërsa po nga sistemi tim sa ta kanë marrë vesh që objektivi i tyre ka qenë në Shqipëri në atë periudhë, duke ngatëruar me të vëllan, sërish Suel Çela i shkruan Ledio Zabelit. Shqyr që nuk e kape vëllajnë e gollos atë ditë, nuk do bënim asnjë dëm dhe ti do rrezikoje 7 vjet burg. Jo pra, s'ka qen gollo. Bledi ka qen i vllaj. Gollo u vërtetu nga sistemi ka hyrë në datën 4 mars në Shqipëri. Por grupi ka një tjetër plan për ta eliminuar një ndër njerëzit më të rëndësishëm të grupit rival dhe ky plan do të realizohet në Elbasan. I menduar në detaje dhe informacioni për lëvizjet e kundërshtarit është në nivele maksimale. Në qytet do të prishe një ndërtim pa leje për të cilin Bled Muça kishte interesa dhe do të ishte aty kur kjo të ndodhte në formë presioni. Në këtë situatë Gino Roca do të provokonte një konflikt mes një personi të quajtur Gary dhe objektivit të tyre dhe vrasja do të kryhej për vetmbrojtje. Gino Roca komunikon me Klaus Matishin, ku i tregon planin, i cili dështoi për shkak se Bled Muça nuk kishte shkuar atë ditë. Sot prisnim të vinte gollo në mëngjes, do e bënim me deklare. Nuk erdhi. Te një ndërtim pa leje kishte bër presion mos me eshem. Do e vriste Gerin në vend, një shoku im, nuk e njeheti. Ky plan konfirmohet edhe nga një bisedë që Suel Çela ka bërë me Klaus Matishin. Disa ditë pas kësaj ata komunikojnë sërish dhe nga biseda kuptohet që Bled Muça është shumë i rëndësishëm dhe se ai është i gatshëm të paguajë deri në 500.000 euro. Bled Muça është vrarë në Belgjikë në 22 janar të vitit 2022 dhe për këtë ngjarje janë arrestuar Mario Çela, Marcel Daga dhe Sergeja Sampapaj, të cilët prokuroria thotë se janë bashkëpunëtor të afërt të Suel Çelës. Det, ti thot sa lek do, vëre shifrën, na shit Bled Muçën, për Lencin nuk paguajmë se është kot, paguajmë pak për Lencin, ata kanë miq në Kosovë, po Bledi, jo Lenci, dim që ka kërku gjujtësa në Kosovë, dhe ajo shoqata e luftës që kanë ngel sakat. Det, me gollon, po të duan, ata kanë mundësi, ti premtojmë 500-en.
Një rakin e personave që duhet të vrite nga fisi qapja i pari është Ardiani, i dyti Bled Muça dhe më pas vjen Elvis Koçi, i njohur me Nofkën Korçari. Në nëntor të vitit 2020, grupi i Suel Çelës merr veshje drejt Tiranës. Në ambulancën e Covidit po transportohen familjar të fisit qapja. Gjino Roka i kërkon me Tin Mejes që të marrë informacion nësa ambulanca shoqërohej nga Korçari. Një strukturë e tillë e ngritur nga Suel Çela nuk mund të qëndronte në këmb pa para. Burimi kryesor i financave të saj është trafiku i drogës, e cila kryej nga Amerika Latine drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Dy episode ka mundur të faktoj SPAC, ku në njërin rast janë trafikuar 925 kg kokainë dhe në tjetrin 447. Do t'i marrim me radhë dhe do të fokusohemi tek rasti i parë i trafikut, ku personat e identifikuar, Suel Çela, Bujar Shega, i njohur dhe si Marcel Shega, Gazmen Disha, Renato Asani dhe Aidar Lala, janë ata që kanë organizuar trafikun. Sasia prej 925 kg është kokainë është kapur në Ekuador në datën 13 dhjetor 2020, pasi është pikasur nga autoritetet atje dhe si pasoj u arestuan 4 persona. Duhet thënë se Suel Çela në këtë ngarkes do të investonte vetëm për 50 kg, ndërsa Aidar Lala 10 kg. Gazmen Disha ka pasur rolin e marsit në ndorzim dhe shpërndarje në tregun europian të 50 kg që i përkisin Suel Çelës. Renato Asani do të merrej me bashkërendimin e punës me Dishën, së bashku me persona të tjerë pa identifikuar. Pjesën më të madhe të kokainës në këtë ngarkesë, sipas llogarive të prokurorisë, ka Bujar Shega, i cili ka pasur rolin e bashkëfinancuesit dhe organizatorit të transportit në këtë rast, së bashku me persona të tjerë që nuk janë identifikuar ende nga prokuroria. Suel Çela zhvillon disa biseda me anëtarët e grupit të tij për të gjetur para, me të cilët do të paguante Bujar Shegën. Në muajin nëntor mes tyre zhvillohet një bisedë për një sasi kokaine, e cila nuk ka mbritur në destinacion, ku ortak në të janë Marcel Shega dhe Gjino Roka, bashkëpunëtori i Suel Çelës. Bujar Shega komunikon me Çelën ku i shkruan: "Do ta zbardh këtë punë se zbon. Jo se menoj ku të kenë dorë këto. Po i thash unë nuk përjashtojnë asnjë dhe asgjë thash. Në këtë moment jemi bashkë dhe dëgjojmë ku na ka çalu puna. Po ato uroj edhe unë se po pat hile do të me kokë robi do dali." Në datën 13 dhjetor niset një ngarkesë tjetër me 1300 kg nga Ekuadori dhe me Suel Çelës dhe Marcel Shegës zhvillohet një bisedë ku ky i fundit e njofton se kokaina është nisur. Në 14 dhjetor ata flasin sërish ku Shega njofton se lënda narkotike është kapur nga agjencitë ligjzbatuese ekuadoriane. "Mjesi vlla, po e nis me lajm të keq. Puna që hypi na ka ra. Sapo erdhi ai i hypjes më takoi. Do mos qaroj më mirë për detajet. Do kaloj nga ty pastaj." Suel Çela në një tjetër bisedë kërkon Bujar Shegës që të shikojë detajet se kur u nis ngarkesa dhe kur u kap, ndërsa Shega thotë që për drogën e kapur e kanë dhënë dhe lajmet dhe do të dalin në gazetë, por diçka nuk ka shkuar siç duhet në këtë ngarkesë, pasi sasia e kapur nga policia ekuadoriane nuk përputhet me atë me të cilën u ngarkua. Ata kanë dyshime se një pjesë e drogës rreth 400 kg është vjedhur. Ende pa marrë veten nga humbja e ngarkesës së parë, Suel Çela i kthehet punës për të trafikuar një tjetër sasi kokaine. Kontakti i tij në Ekuador këtë radhë është Ergys Dashi, i cili në janar të vitit 2022 u vra në vendin e Amerikës Latine. Bisedat mes të dyve zhvillohen në janar të 2021-shit, ku Ergys Dashi tregon detaje për drogën e kapur dhe me kë e kishte pasur. Madje në bisedë, ai thotë se një person është vrarë në Ekuador në lidhje për këtë çështje. "E vran atë shefin e madh të atij, ai që boni punën në vdiq. Ai më burr atij që ju kapën 1.3-ja. I diun të gjitha ç'a kapën këtu o plak." Pas kësaj bisede nis puna për trafikimin e 446 kg kokainë dhe në këtë sasi Suel Çela do të investonte vetëm për 100 kg. Nga bisedat, dyshohet se Marius Lulaj do të përfshihet në blerjen e 100 kg kokainë me çmim 5500 euro për kilogram, si dhe do të angazhohet në shitjen e të gjithë sasisë së lëndës narkotike sapo të mbërrijë në Evropë. Në sasinë e lëndës narkotike do të jetë pjesëmarrës edhe Ervin Mata. Ervin Mata është një tjetër personazh i rëndësishëm i trafikut të kokainës dhe i shpallur në kërkim nga SPAC për raste të tjera. Në datën 5 janar të vitit 2021, Ergys Dashi njofton Suel Çelën se kontenieri do të kalojnë në kontroll dhe ngrej dyshime se dikush ka qenë në përgjim telefonik ose ambiental, ndërsa puna në Ekuador sipas tij është bërë me ndihmën e autoriteteve. "Ka diçka që nuk shkon, o vlla. Nuk e di pse kanë shku kshu se ka ardhur me jeshile çdo gjë. Ka diçka që nuk shkon.
Dikush nga neve është në përgjim se s'ka shanse. S'po kuptoj asgjë, është pa logjik me dalje shile në anvers, me shku deri te firma, me të kap Rotterdami. O plak, këtu te mu është bo puna me shtet. Futja grupeve kriminale shqiptare dhe roli i tyre në trafikun e drogës kalon përtej Europës dhe Amerikës Latine. Ata gjithmonë e më tepër po kërkojnë të zgjerohen drejt Azisë dhe vendeve arabe, të cilat janë një treg serioz për ta. Ergys Dashi në një bisedë me Suel Çelën tregon se ka trafikuar drogë drejt Arabisë Saudite. O plako, leje se lam lesh tu hum. Iku ajo në Arabisë Saudite. U kap kjo, pa të mboj i prov, nuk i pata thën fare bolitun, pa të mboj i prov për në Hamburg, bom i prov dhe atje dhe u kap ajo me 192 buk. Un po them 4 milione gjysëm euro për i muj, as një lloj dalje e mirë. Të dy kanë vazhduar komunikime sërish për qëllimin e trafikut të kokainës me Ergys Dashin që siguron lëndën narkotike në Ekuador dhe Suel Çelën i cili e nxjerr nga portet e Europës dhe e shpërndan më pas. Dashi tregon se bashkunon gusht me zyrtarë shtetror atje dhe ngarkesat nuk duhet të jenë më pak se 300 kg, pasi duhet të mbulohen shpenzimet për shkak të korrupsionit. Megjithatë, këto janë vetëm rastet e trafikut që prokuroria e posaçme ka mundur të faktojë për Suel Çelën. Askush nuk e di se sa kanë qenë rastet e suksesshme dhe sa ka qenë sasia e kokainës që ka kaluar në tregun evropian nga ky grup. Sky ECC ka të dhëna për rreth 2 vite. Dhe askush nuk mund të thotë se çfarë ka ndodhur në këto 3 vitet e fundit me këtë biznes të paelishëm. Pas të ardhurave që vijnë nga trafiku i kokainës të duhet territor për të bërë pastrimin e parave dhe qyteti kryesor që zotëronte grupi Suel Çelës ishte Elbasani. Por një territor nuk mund të zotërohet pa pasur akses në drejtësi, në mënyrë që anëtarët e grupit të jenë imun ndaj djegjes penale. Askush më mirë se Suel Çela nuk e dinte këtë gjë. Objektivi i tij ishte gjykata dhe prokuroria e Elbasanit, pasi për policin folën pak më lart dhe zyrtar të rëndësishëm të saj i kishte në xhep. Antarët e grupit me anë të vajzës së saj arritën tek gjyqtarja e Elbasanit, Pajtime Fetau, e cila me anë të një telefoni të enkriptuar ka biseduar direkt me Suel Çelën. Bisedat mes tyre janë shumë miqësore dhe përfaqësuesja e drejtësisë arrin deri aty sa ti thotë se karriga e saj është e Suel Çelës. Megi Fetau i shkruan Klaus Matishit se mamas së saj i pëlqen rreziku. Ja çoj po deshe, ka qef ajo ashtu, se caj duket rrezik. Kështu ndodhi, Pajtime Fetau fillon dhe bisedon me Suel Çelën, shumë grot, ku gjyqtarës i kërkohet të favorizoj disa njerëz të afër të ti, të cilët kanë ndjekur një makinë Elbasan. Ajo e orienton atë që duhet të ndikojnë tek një roje karburanti që të ndryshoj dëshminë, pasi kishte identifikuar se ata kishin bler 2 bidona benzinë. Gjyqtarja e jep garanci maksimale për punën që do krye. Po ti mos u lodh shumë, mos e vrit mendjen për këtë pjesë sepse jam unë. Ti mos ki me rak, zëre se je ti në karriken time. Pajtime Fetau në këtë periudhë kërkon që të bëhet kryetare e gjykatës së Elbasanit, por që kjo të ndodhë duhet të tërhiqet nga garën Keleda Kapedani. Nga biseda mes anëtarëve të grupit ata tregojnë se kanë komunikuar me Kapedanin, e cila i ka thënë se ka respekt për çunat, por do të vazhdojë karrierën. Mes bisedave të gjyqtarës dhe Suel Çelës janë përmendur dhe emra të tjerë gjyqtarësh dhe prokurorësh, por deri në këtë fazë nuk janë gjetur elementë të veprës penale për të inkriminuar. Biseda interesante janë zhvilluar për vendimin e gjykatës së apelit të Durrësit për Shkëlzen Hasan Papën. Ky person akuzohet për atentatin ndaj Florent Çapjes dhe Bledar Muçës në vitin 2016 në Elbasan, të cilët u plagosën. Hasan Papa u dënua me 10 vite burg nga gjykata e Elbasanit, por prokuroria apeloi vendimin duke kërkuar 22 vite burg për të. Nga bisedat e zbardhura, Suel Çela thotë se do të kërcënojë me jetë gjyqtarët e gjykatës së apelit Durrës në rast se rrisin dënimin. S'ka shans të rrisin dënimin. Ja thash Ben Vrionit se flet me atë gjyqtarin që është me pikë pyetje. I thash të duket e drejtë kjo. Unë se uroj thash. Po ti je i sigurt ai që po e çoj në burg, do bëj gabim shumë të madh i thash. E fundit do ta shtrëngoj, e kapim komburën në gojë. Spak thot se me RVGU Suel Çela i referohet avokatit Ravik Gura, i cili u vra në Elbasan në vitin 2019. Në fund, sipas prokurisë së posaçme, grupi Suel Çelës është ndihmuar dhe nga dy gazetarët Artan Hoxha dhe Elton Qyno. Ky i fundit sipas Spak në disa raste kundrejt përfitimit të parregullt ka publikuar artikuj të cilët pasqyrojnë fakte në dëm të Ardian Çapjes dhe familjarëve të tij. Këto lajme thot Spak janë promovuar nga vëllezërit Mario dhe Suel Çela kundrejt pagesës. Mes personave të ndryshëm të grupit flitet për pagesa ndaj gazetarit për lajme që janë publikuar në median ku ai punonte. Bjelton Qynë në rëndon akuza e korupcionit në sektorin privat.
ndërsa akuza për Artan Hoxhën është më e rëndë, pasi dyshohet për korrupsion në sektorin privat dhe këtë e ka kryer si pjesë e organizatës kriminale të Suel Çelës. SPAK dyshon se Artan Hoxha kundrejt përfitimeve nga Suel Çela ka synuar të manipulojë perceptimin publik, duke i paraqitur rivalët e tij si të paprekshëm për shkak të lidhjeve të dyshuara që ata mund të kenë me politikën. Trysnia për hetimet pasurore në kuadër të operacionit Forca e Ligjit dhe nxitja e mediave për të marrë dëshmi nga individ që mund të inkriminojnë rivalët e tij do të krijonin sipas tij në opinionin publik perceptimin se këta rival për shkak të lidhjeve të dyshuara politike janë të paprekshëm. Kjo strategji e cila përfshin manipulimin e informacionit dhe ndikimin e opinionit publik do të rriste pozitat e tij dhe në të njëjtën kohë do të dëmtonte interesat e rivalëve. Jemi kthyer në studio dhe për të diskutuar për këtë temë na është bashkuar kolegu Jeni Ferati, gazetar në Euronews Albania. Jeni, shumë faleminderit që jeni. Mirë se erdhën. Mbrëmje. Faleminderit. Si e mbani mend Suel Çelën kur keni filluar ta raportoni fillimisht si personazh atë? Unë personalisht, për hir të vërtetës, e kam hasur në vitin 2017 për herë të parë dhe kam raportuar për këtë individ. Bëhet fjalë për plasjen në ngjarjen tek tregu Aga Ushqimor, ku Suel Çela, në atë kohë fakti u ngritën një akuzë nga ish-prokuroria për krime të rënda, u dyshua si personi që sfidoi hapur policinë vendore të Elbasanit, duke mos respektuar urdhrin për të ndaluar të një posoblloku të numrit 2 të policisë së Elbasanit në atë kohë, ish nëndretorit të policisë Gjergjo Shafi, një dosje e cila, megjithse Prokuroria e krimeve të rënda, një prokuror i cili sot aktualisht është prokuror i SPAK, kërkoi një dënim me 7 vite burg për Suel Çelën. Suel Çela u shpalli pafajshëm nga shkalla e parë e krimeve të rënda, nga një trup gjyqësore ku gjyqtarët nuk morën parasysh kërkesën e ish prokurorit, gjyqtarët pjesë e trupës së gjyqtarëve tashmë janë në gjykatën e lartë të promovuar detyrë. Dhe më pas kjo dosje u transferua në apelin e Durrësit, sepse u shkri prokuroria krimeve të rënda dhe gjykata e krimeve të rënda, ku mbetin fuqi dënimi i pafajësisë për Suel Çelën, ndërkohë që u dënuan 2 bashkëpunëtor apo ushtar të tij për këtë episod. Ky ka qenë momenti i parë që unë personalisht e kam hasur këtë emër. Kemi parasysh vitin 2017, ai u kthye në kryefjalën edhe të diskursit politik për disa kohë, me akuza publike nga Partia Demokratike për lidhje të këtij shtetasi me majorancën. Dhe më pas kam përshtypjen që ky është mendimi im, ky është momenti ku Suel Çela mori një lloj superfuqie, nëse mund ta them. Pikërisht ky për këtë doja të pyesja jeni, si filloi ngjitja e tij në hierarkinë e grupeve kriminale në qytetin Elbasani? Kujtojmë që një vit para kësaj ngjarje që ti përmende, ndaj Fisit Çapja u bën një atentat, po them një masakër mund ta quash, ku 3 antarë të Fisit Çapja u vranë dhe disa tjerë, 8 të tjerë u plagosën. Në fakt, edhe një detaj të rëndësishëm për mënyrën se si Suel Çela është ngritur, po them, në qytetin Elbasanit, është dëshmia e bashkëpunëtorit të drejtësisë në Erjon Alibej, i cili në fakt jep edhe detaj që ne deri tani nuk i dinim për Suel Çelën, që pse nisi konflikti dhe cilat ishin arsyet që e quan drejt, po them, drejt kundërshtisë së Fisit Çap. Shko, ngjarja, masakra e... Duhet të thënë që është ende pa autor, duhet të themi këtë. Është pa autor, në atë kohë ka patur disa veprime, nuk e di nëse kanë qenë, apo ka patur prova për përfshirje të grupit të Suel Çelës në këtë ngjarje. Unë di të them që ky ishte momenti, po themi që ai u ekspozua masivisht. Nëse deri më këtë datë, pra deri në ngjarjen e tregut Agër Ushqimor, ai për atë mund të kishte informacione kryesisht në qarkun e Elbasanit apo për rreth Elbasanit, natë ngjarje ai emri i tij mori për masa kombëtare. Ndërkohë që nga ana tjetër Suel Çela ka patur dhe precedent më parë, penal qoftë jashtë vendit, i skeduar për trafik lëndëve narkotike, qoftë për një ngjarje tjetër të rëndë në Elbasan, shumë të hershme, ku ka marrë gjithashtu pafajsin, pra nuk ishte një emër i panjohur për policinë, dhe Suel Çela aty ishte. Në 2017, po themi, u njoft në të gjithë Shqipërinë, me sa duket, aktiviteti i tij në rritje në kuptimin e potencialit ekonomik të organizatës kriminale, që është forma më e lartë
dhe veçante e bashkëpunimit, ka shkuar në vij të drejtë edhe me fuqizimin e tij politik ose të influencës apo tarafit që do të kishte në qarkun e Elbasanit. Sigurisht që ai është lakuar edhe në pas vitit 2017 në zgjedhjet e vitit 2019, zgjedhjet e vitit 2021 parlamentare e tjerë me radhë. Tepër që kishim edhe ngjarjen përpara zgjedhjeve në qytetin e Elbasanit. Pikërisht, ku... dhe në fakt nga ajo ngjarje Xhevi sot do dilja edhe aty, lidhen edhe personazhet që janë të njohur si lidhje së Elçelës ose në rastin e Marcel Rrokës mos gaboj, i cili ka qenë edhe në këtë ngjarje që ju referoni të ditës së zgjedhjeve. Të po i referohen para ditës së zgjedhjeve, pra konfliktit të ditën e verës, po. Në qytetin e Elbasanit, gjatë fushatës. Ndërkohë që po thoja gjithashtu që duhet ta themi që unë personalisht e shikoj pak Suel Çelën, një personazh i cili është favorizuar nga strukturat lokale. Kjo është më së evidente, në kuptimin që duhet pritnim prokurorinë e posaçme, SPAK-un, i cili të merrte disa përgjime të 4 viteve më parë, për të kuptuar se çfarë bënte një individ vetëm në qytetin e Elbasanit. Ndërkohë që ti e di shumë mirë që çdo kund flitej për Suel Çelën, policia mund të themi që ka qenë inexistente në qytetin e Elbasanit, sa i takon inicimeve apo hetimeve që mund të jenë bërë për Suel Çelën. Sepse kemi edhe një dosje tjetër që nuk është zbardhur një pjesë e puzzle-it për Suel Çelën. Po, jari, si po tu i referohem dosje Zarka, ku SPAK thotë që kemi padur ndërhyrje ose biseda ose pretendime në Sky nga individ caktuar për të ndërhyrë në sistemin e drejtësisë, qoftë edhe kur bëhet fjalë për operacionin Forca e Ligjit, apo prokurorinë e posaçme. Aty ndërhyrja nuk shkon në nivel lokal, shkon në nivelin e prokurorisë të posaçme. Pikërisht pra, është më tepër që pretendoi që shkoi deri tek SPAK-u dhe në fakt, sipas informacioneve që kemi ose nga verifikimet nuk rezulton që të ketë patur një hetim, po themi, të thellë në kuadër të operacionit Forca e Ligjit për Suel Çelën. Por këto kam përshtypjen që janë duke u verifikuar nga prokuroria posaçme. Unë përmenda pak Eriona Libeajin do më thënë në këndvështrimin tënë, të duket sikur që ndrojnë pretendimet e dhëna në dëshmi nga ana e ti që thotë që shumë vite më përpara Fisi Çapja, kur jati Suel Çelës bënte vrap në zonën e Krastës, ku është zona përballë shtëpive dominohet edhe nga Fisi Çapjave, ata kanë tentuar ta vrasin, por ka edhe një moment tjetër që ai shpjegon që urrëtia e Suel Çelës për Fisin Çapja ka ardhur në momentin pas vrasjes së Dritan Shemes. Është autori vrasjes së vllajt Ardian Çapjas, ku në fakt ai sipas shpjegimit të Erjon Alibejt e kishte idhull këtë person, pavarësisht se kishte qenë shumë i vogël në moshë atëherë. Shikto, o shiko Xhevi, unë nuk besoj që motive disi do toja unë të pa justifikueshme ose të pa logjikshme mund të kenë bërë që organizata e Suel Çelës të kundër vihej një grupi kriminal, i cili gjithashtu ka qenë i skeduar dhe i njohur nga autoritetet si grupi kriminal Çapja, që për hirës vërtetës njihen si mbështetës të së djathës në historiku në e tyre. Besoj që më shumë kjo përbalje e organizatës apo kjo kundërvënje e organizatës Suel Çelës në drejtim të grupit kriminal Çapja ka qenë për influencën në qytetin e Elbasanit, ndoshta edhe për të humbur atë idenë e rivalitetit që mund të kishin në qytet, sepse edhe prokuroria e posaçme nënvizon fakt, qoftë ndosjen e ndihmuar, qoftë në komunikimin publik që organizata e kriminale e Suel Çelës ka sinuar që ta ushtroi influencën e saj edhe nëpërmjet dhunës edhe terrorit. Dhe duke nisur nga ngjarja e Krastës, tu ku na del pastaj në skenë edhe një bashkëpunim për cilin autoritetet kanë qenë djeni, e kanë fjalën tur për bashkëpunimin me grupe tjera kriminale. Pra me grupe kriminale në qytetin e Shkodrës, ku para se të ndodhte atentati i Ardian Çapjas, disa shtetas nga Elbasani në rezultuan autor dyshuar të një ngjarje në kufit të një akti terrorist. Ndërkohë që në Elbasan për të vrarë Ardian Çapjan në rezulton
Një shtetas nga Malësia e Madhe i ekspozuar në dosjen Metamorfoza, kam fjalën tu për shtetasin kërkimi që nuk është arrestuar prej kohë. Me qënë se ju erdhët tek ngjarja konkrete ku Suel Çela së bashku me disa antarë të tjerë të kësaj organizate dyshohet nga Prokuroria e Posaçme në bas të komunikimeve që kanë dalë në aplikacionin Sky ECC, se ka organizuar një atentat ndaj Ardian Çapjas, atentat ku ai ka mbetur i plagosur rënd. Si ju duket kjo ngjarje dhe si ju duket organizimit paktën si pas asaj që del edhe tek vendimi gjykatës që është mbështetur në hetimet, por edhe në komunikimet që janë deri tani të zbardura nga aplikacioni Sky ECC dhe një pjesë në Enkroçat? Unë e kam ndjekur atë ngjarje, kam qenë edhe në krast të Mosgaboj, ka ndodhur në datën 8 qershor 2020. Kemi qenë atë kohë dhe grupi i dëmuar arritit përcaktoi vendin nga ku ishte lëshuar e shtëna me një armë gjatë e dyshuar sniper. Ka qenë një ngjarje e mirë organizuar, aty në fakt janë disa biseda ku përmenden ose dalin pa mënyra se si organizonte grupi i Suel Çelës, sepse është folur që mund të gjente edhe një, pra ishte ndarë, po themi, ishte marrë vendimi që do të goditej në një formë apo një formë tjetër kundështari i tyre, Ardian Çapja, i cili sot ndodhet me burgim të përjetshëm edhe me vendim të formës prerë. Dhe në pas janë episodet ku prek kodra në faktik tërgonte Suel Çelës edhe pas në ngjarjes foto të armëve të ndryshme, të kalibrave të ndryshme edhe mbadi një sniper. Ja ka dërguar Suel Çelës në aplikacionin Sky. Prek kodra nuk e ka kryer vetëm këtë ngjarje, pak të në bas të këtyre komunikime, është ndihmuar dhe nga shtetas të tjerë, ndërto edhe shteta si Fuat Vezizoli, që gjithashtu nuk është arritur të arrestohet nga grupi Edi Mor, ndërkohë që nga ana tjetër, ky emër, pra prek kodra, i cili është lakuar, si që thash edhe, tek dosje Metamorfoza, apo ashtë më tepër, i ekspozuar nga një e-mail i inteligencës Kosovës, si person me potencial dhe me rrezikshmëri të lartë shoqërore për të kryer atentat edhe ndaj kryeministrit të Kosovës, Sodit Albin Kurti, tregon edhe njëherë influencën që kishte organizata e Suel Çelës e konkretisht këy i fundit. Pra, ose në rastin e episodeve, më ka bërë shumë përshtypje, në rastin e episodeve të tentativave për trafikuar qindra kilogram kanabis nga Amerika Latine. Spaku ka vënë vetëm dy momente, dy episode, por aty nuk në fakt, po të numërosh, janë më shumë se sa 1 tonë e 400 kg. Do të kemi një pyetje në fakt sa i takon trafiku të kokainës nga Amerika Latine, por para se të shkojmë atje, unë kam një pyetje për dy antarët e tjerë të, po them, të Fisit Çapja, Bled Muçën dhe Elvis Koçin, i cili njihet me Novkën Korçari në qytetin e Elbasanit, cilët kërkoheshin të vdekur në çdo lloj mënyre nga ana e Suel Çelës. Por më shumë, Bled Muçat, në fakt, në këndvështrimin tënd dhe në informacionet që ke, çfarë përfaqëson ky njeri pasi Suel Çela ishte i gatshëm, paguante deri në 500.000 euro për eliminimin e tij? Shiko, vendimin paktën siç kuptohet edhe nga konteksti i bisedave të zbardhura, që janë vetëm një pjesë në fakt në dosjen e SPAK, sepse ka dhe pjesë tjera të cilat nuk janë vendosur në vendimin e gjykatës, të krijojnë përshtypjen që Suel Çela apo organizata e tij nuk donte të dëgjonte jo për kundështarët e tij në qytet, por as për persona të cilët mund të kishin lidhje miqësore apo qëndronin pranë grupit kriminal rival. Ndoshta i ka parë edhe si potencial që për shkak këtyre përplasjeve, ky grup megjithse i goditur në mënyrë konsistente nga autoritetet zbatuese, nëse mbani mend, që pas vitit 2013 policia her pas here ka padur operacionet vazhdueshme ndaj familjes Çapja në qytetin e Elbasanit për posë ngjarjeve kriminale, dhe në këtë kontekst kam përshtypjen që Suel Çela ka dashur të shfarros të gjithë kundështarët e ti në mënyrë që të ndjehej edhe në aspektin e sigurisë personale apo qoftë të interesave të organizatës të ti të ndjehej i qetë duke dominuar të gjithë qarkun e Elbasanit, sepse në atë kohë, po themi, edhe nga dosjet e tjera, Xhevi, pra edhe nëse vendosim, ju përmendët pak më parë kontekstin e bisedës të bashkëpunëtorit të drejtësisë Erjon Alibej, po të referohemi dosjes tjetër dhe nga komunikimi apo takimi që Erjon Alibej ka patur me Suel Çelën në Holland, në Hag, duket që Suel Çela
edhe pse është më pas kjo bisedë, nuk është se kishte konflikte, po themi, apo nuk i dominonte grupet e tjera, të cilat e respektonin Suel Çelën. Kam përshtypjen që fuqia e Suel Çelës vinte edhe nga kontrolli i territorit, pasi ti përmend grupe si Erjon Alibea apo po them Çopjat, po janë organizata të cilat nuk kontrollonin territor, ndërsa besoi kush ishin të nënshtruar në një lloj mënyre ndaj Suel Çelës dhe Çapjat ishin të vetmit, të cilët përbënin rrezik si për sigurinë personale dhe fizike të organizatës, por ndoshta edhe për interesat financiare dhe jo vetëm, sepse ndaj është ngritur akuza organizatë kriminale për Suel Çelën dhe personat e tjerë, sepse kjo organizatë nuk ka patur vetëm qëllimin e përfitimit material që do të kishte një grup i strukturuar kriminal ose për të kryer një qëllimin e përhapjes dhe përhapjes ndikimit të shtrir në një koziatje ku më pas kjo dosje na tregoi edhe një dimension tjetër, sepse aty ka biseda që do të uzurpoheshin apo do të merreshin kontroll edhe institucione të tjera që ndodhen në qytetin e Elbasanit në mënyrë që episode që lënë të nënkuptuar që kanë ndikuar edhe në politikë edhe në zgjedhje. Po patjetër, ajo është puzzle që i mungon pak të ndjenjë këto momente kësaj dosje që ndoshta unë nuk kam informacion, por unë mendoj që mund të kemi një fraksion të ndarë nga kjo dosje për organizatën kriminale të Suel Çelës për lidhjet politike, nepotike apo të tjera të cilat kanë ekspozuar situatën që flitej edhe vetë brenda majorancës në raport me drejtuesit politik që kanë qenë gjatë dekadës fundit në Elbasan për plasit që kanë ndodhur atje me ish kryetarin e bashkisë të ndjerë dhe një seri ngjarje se cilat madje janë tentuar të bëhen të fshehura ose janë fshehur më sakt nga autoritetet pikërisht për të mos dalë situata e cila ka gëluar gjatë gjithë këtyre viteve në qytetin e Elbasanit, por na u deshte spaku sepse policia në Elbasan nuk kishte asnjë informacion se çfarë ndodhte me këtë organizatë kriminale. Të kthemi pak tek pjesa që ju përmendët sa i takon trafikut të kokainës në Amerikën Latine. Cilat ishin lidhjet që organizata kriminale e Suel Çelës kishte në Amerikën Latine dhe si bashkëpunonin me shqiptarët, por edhe me bosët e prodhimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike në këto shtete? Personalisht e kam kuptuar në fakt nga kjo dosje, sepse informacionet kanë qenë për individ të tjerë, ndoshta shumë të fuqishëm se Suel Çela në raport me ato që njihen si grosistët e kokainës. Edhe në fakt, për të ndihmuar në argumentim, edhe në këto rastet që Spaku ka rënditur tek kjo dosje, shihet që Suel Çela nuk është se ka të peshën e madhe të sasisë lëndës narkotike. Ai në një rast porosit 50 kg, në rastin e kapjes së 900 kg-ve, dhe në rastin tjetër ka porositur 100 kg nga 426 gjithë nga pjesa, po. Por ajo çfarë më ka bërë përshtypje është fakti që me sa duket Suel Çela ka padur të dërguarit apo emisarët e ti në Amerikën Latine. Rastin fjalë është komunikimet permanente që ai kishte me Gjysdashin i vrarë vitin 2022, i ndjerë e Gjysdashin i vrarë në Ekuador, në Guayaquil, dhe bashkëpunimi me grupet tjera kriminale, si që është episodi me Ervin Matën, gjithashtu një i kërkuar nga prokuroria e posaçme, ku në fakt duket sikur edhe ky i fundit e kishte përnderë që të bashkëpunonte dhe të bënin rrugë së bashku me Suel Çelën në drejtim të vendeve të bashkimit Europian, ku, si që thash, po të bëshin për llogaritje janë shumë se sa 1.4 tonë që prokuroria e posaçme ka verifikuar, sepse aty ka dhe biseda, Xhevi, po të shikosh. Po, edhe për nga kesa të tjera. Për nga kesa që kanë humbur, ose edhe nuk mund të nxjerrin nga portet. Ose nuk mund të nxjerrin dot nga portet. Ndoshta, këto nga kesa nuk janë evidentuar apo konstatuar as nga veta autoritetet lokale ku kanë mbëritur pikërisht to sasit më dhatë lëndëve narkotike. Zoti Ferhati, në fakt e gjithë kjo si përmarje dhe kjo mënyrë organizimi nuk mund të kryej pandimin e institucioneve të drejtësisë edhe policisë. Edhe në fakt duke që ndikimi është shumë i madh sidomos në gjykatën e Elbasanit dhe policinë e Elbasanit dhe është konfirmuar që gjyqtarja pajtime Fetau ka pasur direkt komunikim me Suel Çelën. Në bindjen tënde, të duket sikur është e vetmja gjyqtare që ka bashkunuar dhe
dhe Dan Gjoni është i vetmi policë që ka bashkëpunuar me grupin e Suel Qelës? Shiko, sa i takon gjyqtares në fjalë, gjithashtu e ekspozuar edhe me lidhje me grupin Qopja në qytetin e Elbasanit, aty ndosë për rrisë vërtetës përmendin edhe magistrat tjerë që kanë ushtruar funksione në qytetin e Elbasanit. Pajtime Fetaun e ka rënduar pikërisht fakti që ajo ka përdorë vetë një aplikacion ose një account në aplikacionin Sky të dhënë nga dikush nga vajza e saj. Ndërkohë që kam përshtypjen që bisedat për cilat, sepse edhe për këtë dosje ti e di shumë mirë që hetimet vazhdojnë dhe ka patur raste që kemi patur edhe masa sigurie apo arrestime në vazhdim të një dosje caktuar. Po. Aty flitet për 10 biseda në kontekste të ndryshme, por të cilat duhet verifikohen me çfarë ka ndodhur realisht në terren, pra nëse një bisedë aty për lehtësimin e një mase sigurie apo një veprimi të caktuar procedural përputhet me atë çfarë ka ndodhur realisht, dhe këto janë çështje që verifikohen me anë të dosjeve që tërhiqen nga organi akuzës, në të rast nga SPAK, patjetër që mund kemi dhe prokuror apo ish gjyqtar të tjerë që kanë ushtruar detyrë në qytetin e Elbasanit. Sa i takon dhe Dan Gjonit, dhe ky gjithashtu i ekspozuar në dosje të tjera. Në fakt këtu ai akuzohet vetëm për shpërdorim detyre, për shkak se ka dhënë informacion lidhur me veprimet hetimore që po kryeshin për atentatin ndaj po jo vetëm kjo, del një episod tjetër për makinën, po për dhuratë e makinës dhe për automjetit. Dyshimi duhet të ishte vetëm shpërdorim detyre, jo vetëm shpërdorim detyre. Kjo është vlerësuar të paktën nga grupi i hetimit, por duhet kemi parasysh që është pamundur që dhe Dan Gjoni, i cili megjithëse SPAK thot një zyrtar i lartë policor, nuk është vërtet, ai nuk është një zyrtar i lartë policor, dhe në kohën kur ka ushtruar detyrën në Elbasan ka qenë zëvendës shef i komisariatit të dytë, po. A bëhet fjalë për nivelin e mesëm drejtues të policisë shtetit. Të policisë shtetit. Është e pamundur që një organizim i tillë, një organizatë e tillë kriminale të veprojë dhe të ketë atë ndikim në qytet pa patur radh parë një mbështetje politike dhe radh dytë një mbështetje patjetër të institucioneve. Institucioni i parë i cili vihet ndjeni ose përballet, po themi, me punën apo me organizatën kriminale është policia e shtetit. Sigurisht është policia. Kështu që ndaj unë që në fillim doja të thoja që policia ka qenë inekzistente ose ka mbyllur syt përpara organizatës së Suel Qelës. Dhe jo më kot e njësa që nga viti 2017, ku ishte momenti ndoshta i mesazh. Kemi, mos harrojmë që kemi edhe deklarimet e një nëndritor, ishte nëndritorit policisë Elbasanit, sot i larguar nga teritori Shqipërisë, e kam fjallin të për zotin Pep Kola, që ka që nëndritorit policisë Elbasanit, i cili është pronësuar dhe media dhe ka folur pikërisht për këtë organizat kriminalit që në vitin 2015 e në vazhdim, ku ai ka ushtruar funksionet, se si kjo organizatë u rrit dhe u mbështet nga politika dhe institucionet lizbatuese, duke arritur deri aty sa të menaxhoj edhe situatën politike në qytetit. Në qytet. Shohim që nuk ka politikanë të dyshuar, të paktën tek këto masa që janë kërkuar të merren në gjykat, dhe as zyrtar të lartë policie të nivelit që duhet të ishin të angazhuar seriozisht në luftën ndaj krimit në qytetin Elbasanit dhe të organizatës kriminale të Suel Qelës. Një pyetje që nuk mund ta shmangim është për dy kolegët Artan Hoxha dhe Elton Qino, të cilët rezultojnë të përfshirë në historinë edhe në çështjen që SPAK pohet për Suel Qelën. Si u duket kjo? Shiko, është të vështirë të raportosh për kolegët në këtë situatë që ata gjenden. Unë i njoh të dy prej vitesh. Prokuroria e posaçme thot paktën që kanë patur edhe në bazë të komunikimeve në aplikacionin Sky, kanë patur edhe takime periodike me Suel Qelën. Kështu pretendon SPAK-u. Ne kemi patur një prononcim të reagim gjithashtu të kolegu Tartan Hoxha. Pa tjetër që është shqetësuese, ndoshta është edhe hera e parë që ndodhe, kam përshtypjen që një gazetar, ashtu më tepër i specializuar në fushën e investigimeve për grupet kriminale, për veprimtarinë kriminale, për gjyqësorin, për prokurorinë e tjerë me radhë, të renditet si pjesë e një organizate kriminale. Është shumë e rëndë. Kolegët besoj janë të aftë edhe të përballen vetë me drejtësinë. E thashë, kam shumë të vështirë sepse i njoh të dy prej vitesh, por
Unë realisht nuk e kam menduar asnjëherë që mund të arrinin në këtë pikë. Jo vetëm për Hoxhën dhe Qynën, por për asnjë kolekt tjetër thash nuk më vjen mirë, sepse kjo është edhe një lloj, po themi, goditje për kolektivin apo për komunitetin ton gazetaresk, sepse ai qytetari atje thotë të gjithë tipo e marr për masën këtu thotë të gjithë jeni njësoj etj me radhë. Megjithatë përgjësia këtu është individuale dhe është shumë e qartë. Më pas në bazë të asaj çfarë thotë prokuroria posaçme, por jemi vetëm në hetimet në fazën e paraprake të hetimit. Dhe pjesa tjetër që bën përshtypje te kjo dosje është çështja se si mundet që një organ drejtësie, siç është prokuroria e posaçme, të bëjë filtrimin e burimeve. Kjo mund të ishte deri diku shqetësuese për mendimin tim, sepse një gazetar mund të ketë burim qoftë një organizat kriminale, për sa kohë çështja që ai nxjerr në media për interes të opinionit publik, i shërben opinionit publik, këtë vendos vetë etika e profesionit. Pastaj për pjesën e dyshimeve të tjera, kjo mbetet për ta përcaktuar hetimin dhe gjykatën fundit. Një fije shumë e holl e ndan pikërisht edhe në këtë rast kur ti mund të kesh burim një personazh të botës krimit ose një person me rekorde kriminale, qoftë ky edhe antar i një grupi kriminal, një fije holl e ndan profesionalizmin se si ti e përdor këtë informacion. Sepse nuk duat asë t'ja pleksion e gazetarie, po në rast se ti merë një informacion nga një pale caktuar që ti duhet t'a dyshosh që a i t'a je për një intereset ti caktuar, duhet t'a verifikosh e tjerë me radhë. Gjdo burim informacionin për një intereset caktuar e ka, dhe vetë prokuroria e posaçme kur ndjerë një informacion në media, një komunikat për shtypë për një qëllim caktuar e ka. Kjo hynë më shumë pastaj edhe tek teoria marketing. Çështja është kujt i shërben dhe a i shërben publikut, se mund t'i shërbej dhe ati personajit, por edhe publikut i kosisht. Dhe nesër pas nesër, a i gazetare nda nëse e raporton për atë organizata dhe për atë personaj që ka nxjerr informacionin me të njëjtën profesionalizëm si për bandën rivale. Po, paka shumë është e njëjta logjikë, për shembull edhe policia kur ka një informator, po themi, apo SPAK-u kur ka një bashkëpunëtor drejtësie. Është çështja shumë komplekse, është shumë e vështirë. Megjithatë, ndaj thash që një fije holl e ndan, por akuza shumë e rëndë, pra, akuzohet zoti Hoxha për organizatë kriminale, pra i arrestuar në krahun e SOL Qelës. Më pas janë edhe verifikimet përkatëse që SPAK thot edhe me këqyrjen që ka bërë në burimet hapura në internet e tjerë me radhë. Por e thash që është shumë vështirë që të përballemi edhe ne me këtë situatë. Zoti Ferati, shumë faleminderit për mundësinë e bashkëbisedimit. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Ky ishte Kronos edhe për këtë javë. Ne do të rikthehemi sërish të mërkurën që vjen këtu në MCN Televizion. Natë mirë.